kthehemi në studio për të përcjellur informacionet më të fundit. Kryeministri Edi Rama ka mbledhur mëngjesin e sotëm rreth orës 9 në një takim drejtuesit e PS-së në qarqe. Takimi është mbajtur në Selin Roz dhe vjen pas ndryshimeve të bëra në Shkodër, Lezhë, Tiranë dhe në Durrës. Mësohet se takimi kanë fokus përgatitjet për zgjedhjet e prillit. Gjithsesi do të lidhen në këtë moment me Ergys Gjençaj, gazetarin ton. Ergys, përshëndetje. Lidhje, hajde vendos. Senata, përshëndetje. Është ky takimi i parë që kryesi socialisti Edi Rama zhvillon me drejtuesit politik të qarqeve, drejtues të cilët kanë pasur ndryshime në drejtimin e disa qarqeve, sikundër thatë edhe ju. Në mbledhjen e kryeministrit Edi Rama, kryesi socialistit Edi Rama me grupin parlamentar të 1 shtatorit që u zhvilluan në Elbasan, u njoftuan edhe ndryshimet në disa qarqe. Kështu vetë kryeministri Edi Rama ka marrë në dorë drejtimin e qarkut të Durrësit pas largimit të ish kryebashkiakut Vangjush Dako. Ndërkohë që në qarkun e Lezhës kujtojmë se u largua ministri i Brendshëm Sandra Leshaj dhe detyrën e drejtuesës politike të qarkut Lezhë mori Indita Nikolli. Në qarkun e Shkodrës, qarkun që ka pasur probleme në drejtimin e partisë atje në degën e Shkodrës, por e problematike që lidheshin me drejtor të disa drejtorive, është vendosur Ilir Beqa. Ilir Beqa ka zhvilluar dhe dje mbledhjen e parë me strukturat e partisë së qarkut të Shkodrës. Ndërkohë në Kukës është vendosur dhe drejtues politik është Safet Gjici, ndërkohë që ka pasur ndryshime edhe për Tiranë. Në listës Pirpali është drejtuese politike për qarkun Tiranë, Erion Veljaj është drejtues politik për bashkinë e Tiranës, ndërsa Ervin Bushati është kryetar i digës e Partisë Socialiste për Tiranën. Pra ky është takimi me drejtuesit politik të rinë, por edhe drejtuesit aktual të qarqeve mes kryet socialistit Edi Rama. Ndërkohë që kjo mbledhje e sotme është fokusuar pikërisht tek organizimi i Partisë Socialiste për zgjedhjet e ardhshme parlamentare, zgjedhjet të cilat kujtojmë se me dekret presidencial do të zhvillohen më datën 25 prill 2021. Fokusi do të jetë përgatitja dhe në të mbledhje kryeministri dhe kryesocialisti Edi Rama po jep porositë e tij për sa i përket organizimit të punës në çdo qark dhe punës intensive që drejtuesit politik të qarqeve duhet zhvillojnë me elektoratin. Jo vetëm vëmendje duhet i jepet elektoratit socialist, pra atyre që janë identifikuar tashmë si votues socialist, por punë më e madhe sipas porosive të kryesit socialistit Edi Rama edhe më parë kanë qenë punët që duhet krijojnë dhe duhen bërë me atë ashtu quajturin elektorat gri. Po senat. Faleminderit Ergys për gjitha këto informacione. Faleminderit ju. Ishin këto informacionet më të fundit, shkëputemi për një hapësirë publicitare tani.